Të dashur miq, ja ku jemi sërisht me Mandin. Përshëndetje Iva, sot kemi sërish një risotto që quhet risotto me kakaleca dhe kunguj. Për të bërë këtë risotto na duhet 100 gram oriz parabëllet, na duhen kunguj të prerë zhulien, Karkaleca. Karkaleca, gjalpë, majdanoz, verë të bardhë, qepë, vaj ulliri dhe bulion perimesh. Dhe kripë piper si gjithmonë. Kripë piper nuk diskutohet që si gjithmonë në tavolinën tonë që nuk ndahen. Kam përgatitur një bulion perimesh, mund të përgatisim dhe një bulion peshku. Në këtë rast unë mendova të shtoj një bulion perimesh, pasi është më i lehtë për të konsumuar këtë risotto, që quhet risotto me kakaleca dhe kunguj. Atëherë Iva fillojmë për të përgatitur recetën. Pak më përpara se të fillonte emisionin, përgatita orizin, duke e zier pak, jo të themi Pothuajse gati, pra? Pothuajse gati, as gjysmë, më pak se gjysmë. Për arsye sepse nuk duhet të të kavërdisim shumë orizin dhe, më fal, kakalecin dhe kungullin, duhet t'i kemi sa më një kohë të shkurtër gatimi. Prandaj për arsye të përdoret gjithmonë orizi duhet të jetë pak i zier më përpara. Dhe në rastin se ne e përdorim orizin nga fillimi, e gatuam, atëherë do t'i fusim në pjesën e Do t'i kalojmë në një tigan tjetër dhe do t'i kalojmë në një proces më të vonueshëm në tigan. Atëherë kemi ndezur zjarrin, do shtojmë në tigan pak vaj dhe pak gjalpë. Lutem Iva, më ndihmoj me një lugë. Faleminderit Iva. Kemi shtuar vajin, shtuam dhe gjalpin. Pasi gjalpi të tretet, do shtojmë qepën e thatë. Dhe në fakt, Mandi, karkalecin me kungull e shohim dhe tek pastat. Patjetër Iva, shkon... Një kombinim duket perfekt me njëri-tjetrin. Perfekt me njëri-tjetrin dhe me orizin shkon shumë. Shkon jashtë mase dhe me orizin pasi, siç the dhe ti, kombinim perfekt kungulli me karkalecin dhe ndërthuret shumë mirë si me orizin si dhe me pastat, me brumrat. Dhe sidomos kohët e fundit Mandi duket që është gjithmonë pjesë përbërëse e menuve nëpër restorantet ku ne shkojmë. Është një produkt, karkaleci është një produkt që përshtatet shumë mirë me kungullin. Është e pamundur mos të gjendet nëpër menu. Dhe që ndërthuret pastaj më pas me orizin dhe me pastat, me brumrat. Atëherë do skuqim qepën pak Iva. Dhe më pas do shtojmë karkalecin. Siç thamë, duhet një kohë e shkurtër gatimi karkaleci. Pasi të skuqim karkalecin, do shtojmë kungujt Iva dhe më pas orizin. Pra qepën, karkalecin dhe kungullin e kalojmë njëherë në tigan, për t'i skuqur pak dhe më pas do t'i shijojmë me verë duke shtuar pak më përpara orizin. Mandi, është recetë italiane? Italiane, patjetër që është italiane. Atëherë kemi shtuar karkalecin, shtuam dhe kungullin. Kungullin e kemi prerë zhulien Iva, për të dhënë një pamje më të bukur pjatës tonë, ku ne do e servirim pak më vonë. Mund ta prejmë dhe në kubike, ndërsa zhulien ka një pamje tjetër. Nuk duhen kavërdisur shumë. Pasi humbet dhe pamjen si karkaleci dhe kungullit dhe ikën dhe vlerat ushqimore që ka. Sot në një farë mënyre kemi treguar teleshikuesve që po na ndjekin, sidomos amvisave, që risotto mund ta gatuajmë në një alternativë tjetër tani, në një mënyrë po, tjetër me karkaleca dhe me kungull, jo vetëm pastat jo, preferohen me këtë lloj. Dhe orizi me kungull me karkalecin shkon shumë mirë. Po dhe orizi. Ndërkohë gjithashtu Mandi ne kemi kemi thënë dhe pak më parë që do të tregojmë se si mund të kemi alternativa të ndryshme për të gatuar orizin, kemi mësuar ose rekomanduar për të gatuar rizi bizi. Rizi bizi, një ditë më parë. Do të thotë një oriz me bizele, me bazë bizele dhe gjithashtu oriz me karçof. Me karçof. Sot jemi përkushtuar më shumë tek frutat e detit, pra tek karkaleca. Karkaleci dhe kungulli që kemi përshtatur me orizin. Me kungull. Atëherë kemi shtuar në tigan pak gjalpë, pak vaj ulliri. Kemi shtuar qepën e thatë të prerë në kubik të vegjël. Kemi shtuar karkalecin, kemi shtuar kungullin të prerë zhulien, kemi shtuar orizin dhe ndërkohë e shuajmë me verë të bardhë. Shtojmë pak bulion perimesh. Siç thashë dhe pak më përpara Iva, kam menduar të shtoj bulion perimesh, pasi është më i lehtë se bulioni i peshkut. Shtuam pak kripë tani dhe pak piper. Dhe në fund do shtojmë majdanozin pasi ta kemi gati rizoton. Gjithmonë duhet të kemi parasysh Iva që duhet të jenë pak të lëngshme. Më fal, më ndihmo pak me bulionin sërish Iva? Po. Në ditën ditën e nesërme Iva do gatojmë një rizoto akoma më të thjeshtë mhm. dhe më të lehtë për t'u tretur. Kam menduar të bëj një rizoto me me produktin bazë që është spinaqi, ndërsa produktet e tjera i lëmë surprizë për nesër. Mhm. Dhe ajo sërish është një recetë italiane. Mandi, në këtë recetë që ne po gatuajmë, mund ta quajmë produktin bazë karkalecin apo të dyja? Karkalecin. Kungulli është element shtesë. A mendon që do të shkonte, që shkon mirë vetëm kungulli me këtë recetë apo mund të përdornim dhe një zarzavate tjetër? Produkti kryesor që shtonin në veçanti të karkalecit është kungulli. Pastaj mund të shtojmë bizele, në qoftë se, mhm. po kungulli përshtatet shumë mirë karkalecit. Mirë, ndërkohë që Mandi po pregatit recetën, le të rikujtojmë dhe një herë Xhangollin, supermarket Xhangolli, i cili na jep mundësinë për të blerë produktet e ndryshme të recetave që ne sjellim çdo ditë këtu në kohën për të shijuar. Faleminderit Xhangolli, ne e dimë tashmë që tek ty kemi mundësi për të blerë mirë dhe për të paguar lirë. Gjithashtu, Vast është agjencia e cila mundëson dhënien e çmimit të madh për konkurrentin i cili do të shpallet fitues i kësaj sfide dhe bëhet fjalë pikërisht për një udhëtim 7 ditor në Alanya në resortin The Inn, ku konkurrenti do të ketë mundësi për të pushuar plot 7 ditë, ku çdo gjë është e përfshirë së bashku me njeriun e tij të zemrës. Vas Tour, turi operator i vetëm në Shqipëri, Më me shumë se 550 agjenci udhëtimi anëtare në të gjithë Shqipërinë, servir në këto pushime verore, charter në Antalya, charter në Sharm el Sheikh, si dhe bus charter në Halkidiki. Produktin e gjerë në kohë reale të Vas Tour, ju mund ta gjeni shumë thjesht në të gjitha agjencitë member Vas Group si dhe në faqen online www.vas.al ku ju mund të rezervoni dhe me kartë krediti. Faleminderit Vas Tour. Atëherë Iva dhe për pak minuta kemi gati rizoton tonë, të themi për 2 minuta e kemi më se gati. Mhm. Siç thamë kishim si përbërës kryesor orizin dhe karkalecin. Kemi shtuar në fillim pak vaj dhe pak gjalpë në tigan, kemi shtuar qepën e thatë të prerë në kubike, kemi shtuar më pas karkalecin, ku i kemi dhënë një skuqje të lehtë, kemi shtuar kungullin të prerë zhulien, i kemi dhënë sërish dhe një skuqje të lehtë kungullit, kemi shtuar orizin pa rëbëlet, Siç thamë e kemi të zier pak më përpara. Kemi zier jo plotësisht, gjysëm. Ndërkohë, pasi shtuam orizin, kemi shuajtur me verë të bardhë, kemi shtuar bulion perimesh, pak kripë piper dhe të themi tani në këto momente për 2 minuta e kemi gati orizin. Nesër do bëjmë një rizoto, siç e thamë më parë, mhm, Iva, me bazë spinaqin. Është një rizoto shumë e lehtë, Për t'u gatuar dhe e lehtë në konsumimin tonë. Mhm. Ku spinaqi vërtet ka vlera shumë të mira ushqyese. Ta shohim që jemi në përfundim, no? Jemi në përfundim, shtojmë dhe majdanozin, që kemi prerë imët. Fikim dhe zjarrin dhe bëhemi gati për të servirur rizoton Iva. Vërtet Iva ka një aromë të veçantë. Dhe është shumë e thjeshtë për t'u gatuar Iva. Të lutem më duhet pak ajo luga e madhe. Faleminderit Iva. Të lutem. Dhe servirim rizoton. Ja pra Iva duke, duke gatuar pak më përpara orizin, duke lënë gjysëm të zier. Dhe koha e përgatitjes së recetës në një farë mënyrë është edhe më e shkurtër. Është më e shpejtë. Kur karkaleci siç thamë dhe kungulli, ka një kohë të shkurtër gatimi dhe duke pasur rizoton pak më përpara gjysëm të zier, ne arrijmë të bëjmë këtë recetë që... Dhe ja, pjata është gati. Të dashur miq, kjo ishte dhe receta e rekomanduar për ditën e sotme nga Mandi, shefi i kuzhinës. Dhe bëhet fjalë pikërisht për një rizoto me karkaleca dhe kungull. Ju e patë dhe vetë që mjaftuan shumë pak minuta për të përgatitur. Pasi ne orizin e kishim gjysmë të përgatitur dhe Gjithashtu dhe karkaleci dhe kungulli. Kanë një kohë të shkurtër gatimi mhm. dhe arrijmë të bëjmë një recetë shumë shpejt. Jam e bindur që secili prej nesh një farë mënyre ndërthurjen ndërmjet kungullit dhe karkalecit e kemi provuar shijen që del prej tyre nëpër pasta. Pse jo, Mandi na sugjeron dhe rekomandon ta provojmë pikërisht në rizoto. Ne do të jemi sërish nesër në orën 13:30 me një recetë krejt tjetër speciale. Si mund ta gatuajmë ndryshe rizoton, sipas nesh?